Formacioni kundër Skocisë, Panucci vjen me surprizë të madhe. Christian Panucci ka bërë ndryshime të mëdha në formacionin e Shqipërisë për ndeshjen e sotme ndaj Skocisë. Ai ka ulur në stolhykën dhe në vend të tij pritet të aktivizojë të riu ndoi. Një tjetër ndryshim i madh është dhe ulja në stole Migjen Bashës, një nga më të mirët kundër Izraelit. Në vend të tij pritet Sabien Lilaj, ndërkohë në majën e sulmit do të jetë Bekim Balaj dhe Joguri, ashtu sikundër është bërë ditur nga gazeta Qysh Sot. Emanuel Ndoi është mesfushor dhe luan për skuadrën e Brescias në Serie B italiane. 21 vjeçari, i cili është 1.87 metra i gjatë, ka qenë pjesë e kombëtareve të moshave, si dhe tashmë është grumulluar në dy ndeshje edhe me kombëtare në A.